konstatojnë se Gjelani nuk është kampion vetëm në shkelin e procedurave të tenderve, po është kampione edhe në një çështje shumë të ndryshme si çështja e punësimit. Nepotizmi dhe shkelja e ligjit, procedurave, kritereve në lëmijën e punësimit në komunën e Gjelanit nuk ka të ndalë. Kulmi i kësaj është arritur ditëve të fundit kur kryetari i komunës, Qemal Mustafa, e ka punësuar bashkëshortën e tij në drejtorinë e arsimit pa konkurs, duke i shkelur të gjitha procedurat e parapara me ligj, kriteret me cilat posedon drejtoria e arsimit dhe procedurat që parashihen për të punësuar dikën. Bazuar në nenin 8 të kreut të ditë të ligjit të punës, numër 03/L/212, përveç të tjera shtuhet. Punëdhënësi në sektorin publik është i obliguar që të shpallë konkurs publik sa herë që pranon në punë një punë kërkues. Sa herë që dikush punësohet në sektorin publik, punësimi duhet të ndodhet përmes konkursit. Në Gjilan, kjo nuk ndodhet shumë herë. Kjo normë ligjore dhe as kriteret dhe procedurat ekzistuese për punësim nuk vlen për kryetarin e komunës së Gjilanit, i cili është i njohur si kampion i shkeljeve në fushën e punësimit, por jo vetëm në këtë fushë, edhe në fushat tjera të cilat i kemi përmendur shumë herë. Vetëm në vitin 2011 komuna e Gjilanit është shpallur kampione në mbi punësimit në Kosovë me 431 të punësuar mbi numrin e lejuar, dhe nëse ju kujtohet atëhere të gjithë të punësuarit në komunën e Gjilanit i patën marrë rrogat me një avones për shkak të këtyre shkelive që kishin ndodhur në komunën e Gjilanit. Komuna e Gjilanit është e njohur edhe për kategori të jashtëligjshme të punësuarve, si që janë ata lista e kryetarit, kryetari bën disa lista, i punësan disa njerëz dhe e qunë që lista kryetarit, mandej vullnetarët e të tjerë. Vitin e kaluar, kryetari komunës, dikun ka fundi kishte larguar nga puna mbi 60 të punësuar, të cilët i kishte punësuar me SMS dhe pastaj një dit ai i ka larguar ata. Edhe pse atëherë kishte larguar këta 60, pra këtë vit i ka punësuar vetëm deri tash mbi 25, pra të punësuar pa asnjë kriter. Zoti Mustafa është i kujdesshëm sidomos në akomodimin e familjarëve. Vitin e kaluar e ka punësuar punatën për gruan e vllaut të tij në administratën komunale pa asnjë procedurë ligjore, pa konkurs, kurse këtë vit në drejtorinë e arsimit, siç thash, e ka punësuar bashkëshortën e tij. Pra, nuk bëhet fjalë për hapje të vendeve të reja të punës dhe zgjidhjen e problemit të papunësisë, por për akomodimin e familjarëve, të dajallarëve, të tezeve, familjarëve të ortakëve, të shokëve të tij, pra bëhet fjalë për zgjidhje problemi të një kategorie të njerëzve të cilët janë të privilegjuar. Kryetari i komunës jo vetëm që njihet si shkelçi procedurave për punësim, po ai njihet edhe si shkelç i ligjit për t'i penguar të punësohen ata që i plotësojnë kushtet e konkursit. Vetëm gjatë një muaj të vitit 2011, një komision komunal i formuar atëherë nga vetë kryetari, patë konstatuar shumë shkelje dhe patë nxerrur 11 vendime të cilat i kundërshtonin vendimet e komisionit për punësim, dhe këto vendime të këtij komisioni kishin për qëllim korrigjimin e shkeljeve ligjore në lëmijën e punësimit. Nëse këti numri ja shtojmë edhe shumë të interesuar për punëve që kanë konkuruar për punë, të cilët asë janë ankuar për arsye se po e kanë të kjarë se nuk po funksionojnë organet të cilat dhe duhet i korrigjonin këto shkelje të zyrtarëve të lartë komunale. Disa të dëmtuar nga vendimet arbitrare të kryetarit komunës janë ankuar në gjykatë dhe kanë fituar kompensime materiale. Dhe për këtë qëllim, domthonë, komuna paguan me vjetra mijëra euro çdo vit.
Ne këtu e kemi vetëm një shembull ku gjykata ka urdhëruar ose ka lejuar që të tërhiqen nga gjirollogaria e komunës vetëm për një rast dikon rreth 10.000 euro dhe komenti i gjykatës ka qenë ky. Zoti Gagica është pranuar në punë në mënyrë të rregullt, ndërsa kryetari i komunës e ka penguar arbitrarisht futjen e tij në listën e pagave. Për këtë rast gjykata pa kërkuar kthimin e këtij personi në punë, mirë po për shkak të domosdoshmërisë së kokforcisë kryetarit të komunës, ai asnjëherë nuk është hyrë në punë. Ne si vjet për këtë qëllim i kemi shkruar kryetarit të komunës dhe kemi kërkuar që ta ndërpret këtë praktikë të punësimit në të paleshëm dhe të pa konkurs dhe pa kritere, edhe ai na ka përgjigjë. Kjo është përgjigjja e kryetarit të komunës, ku përveç tjerë është atë. Në baza plotësisht ligjore kemi angazhuar personel shtesë në shëndetësi, në arsim dhe në administratë. Dhe ma vonë, në të njëjtën letër thotë, të njëjtit paguën nga kodi i modrave, por ai thotë, qeveria me qëndrimin e prerë nuk lejon punësim të rregullt afatgjatë, që do të thotë se qeveria ka limituar numrin dhe komuna po e tejkalon këtë numër dhe gjitha këto punësime janë ilegale. Dhe ai mande konstaton, kontratat e përkohshme nuk paraqesin nga kesë në bugjetin komunal, që është krejt absurde. Njerëz vinë, punësohen, paguën dhe nuk paraqesin nga kesë. Është krejt e pavend, kur dihet se përveç atyre mjeteve që janë parapora për të punësuarit, shumë mjete merën nga modrat dhe shërbime, nga të mjetet që janë të dedikuara për modrat dhe shërbime, dhe ne kemi këtu vendime ku komuna ka morë vendim që një pjesë të mjeteve për investime kapitale i ka dhonë për të ardhura. Pra, po nxjerr diçka nga përgjigja e kryetarit, a e thotë, matutje, vitin e kaluar në munges buxheti kemi ndërprej kontratat e përkohshme për 4 muaj, disa nga këto kontrata i kemi themeluar tani në fillim të këti viti, gjithse janë 25 shërbys civil të angazhuar aktualisht. Dhe këtë letër e kemi morë na, para një 10 dite, e pas me marrë me datën 5 të këti mërë. Edhe, kaj të fund, a i tha, këtu bëdhen të fjallë për vullnetarët, ne kemi thonë se nuk ka kategori vullnetarës dhe është e jashtë lishë, ma i tha, tash nuk ka punëtor të angazhuar vullnetarisht, tash më, që të thot ka posë dheri tash, po tash më nuk ka. Edhe, thot që, ne në komunë do të miratojmë një regulore të tilë në seancën e radhës të KK-s, pra me legalizu edhe kategorien e vullnetarve të punësuar në komunë që vërtet është krejt një absurdi kohës. Kryetari komunës të punësime i arsyetan me nevoja për të kry punë. Ne të gjithë e dim se nga puna, nga lista të ordërave, janë heqë shumë punëtor të komunës, sidomos ata që kanë pastruar në përshkolla, dhe ata që kanë bërë sigurimin fizik të objekteve të komunës. Dhe për këtë arsye, komuna gjatë vitit kaluar i ka harxhu 770.000 euro, i ka harxhu 560.000 euro për pastrimin e objekteve dhe i ka shpenzu 210.000 euro për sigurimin fizik të objekteve që është një shumë jashtëzakonisht e madhe. Dhe përveç kësaj shume, tash merë dhe punësuar tjerë të cilët, jo se ka nevoj komuna për ta, por se ka nevoj dhe mendon, to i bënd që majtë Mustafa për arsye politike, arsye të ti politike, dhe për ti rahatuar familjarët e ti dhe familjarët e mishve të ti. Dhe ne kërkojmë nga institucionet relevante, që tash kur edhe gjykata ka konstatuar se kryetari komunës është shkelës i këtyre veprimeve, ti ndërmerë masat e duhura, sepse komuna nuk është pronë privat asë kryetarit dhe asë gjyktarëve tjerë të lartë, të cilët e kesh përdorin pozitat e veta dhe luajnë me ndjenja të qytetarëve në një fushë shumë të ndihshme kur dihet që e na papunësia është një problem shumë i madhë,
dihet që edhe gjatë fushatave elektorale plot njerëz i mashtrojnë dhe ju krijojnë iluzione të rrëshme duke ja kërkuar votat në këmbim për një vend pune dhe ajo praktikisht nuk realizohet. Dihet që në fushatën e fundit janë premtuar 4.000 vende të reja pune dhe një qoha tjilë ka shenë vetëm një pavërtet e modhe. Ju falenderoj.